Ka nisur procesi i mbjelljes së patates në fushat eksperimentale të qendrës së transferimit të teknologjive bujqësore, ku këtë sezon po testohen 12 varietete të ndryshme. Këto prova synojnë të identifikojnë llojet më të përshtatshme për kushtet klimatike dhe toksore, duke ndihmuar në rritjen e produktivitetit dhe cilësisë së prodhimit vendas. Specialisti për parim Kuqo bën me dije se rezultatet e këtyre testeve pritet të shërbejnë si udhëzues për fermerët në zgjedhjen e farës më të përshtatshme për mbjelljet e ardhshme. Ne bëjmë testimin dhe krahasimin e kultivarëve të patates. Bëhet përpunimi statistikor, rekomandohet tek fermerët, domethënë kultivarët me prodhimtari më të lartë, me qëndrueshmëri ndaj sëmundjeve dhe dëmtuese, sepse dihet që patatja gjatë shtimit të saj vegetativ ndodh degenerimi i farës. Prandaj këshillohen fermerët që fara të jetë gjithmonë e certifikuar. Ndërkohë fermerëve u rekomandohet që të tregojnë kujdes të veçantë në përgatitjen e farës, duke kryer procesin e bulëzimit përpara mbjelljes. Preket lehtë nga sëmundjet dhe dëmtuesit, prandaj kjo kërkon një kujdes të veçantë në zgjedhjen e farës. Bulëzimi i patates të jep një ide domethënë se sa vitale është patatja, sepse një farë e mirë garanton një rendiment të lartë. Ndjekja e praktikave të mira bujqësore mbetet thelbësore për të përballuar sfidat e klimës dhe për të siguruar një zhvillim të qëndrueshëm të sektorit bujqësor në vend.